Jemi këto, Nora Kroj, besim. Jemi në studio. Jemi. Nisim, dhe kemi direkt psikologën klinike, Anorën, e cila vjen në studio dhe na thot informacione shumë, shumë të mira, shumë detajuara, aq më tepër për fëmijët. Mm-hmm. Dhe njëndër problematikat mm-hmm. që është pasur kohët e fundit, që e ke pasqyruar dhe në rrjetet tua sociale, është shpërthimi emocionit e fëmijëve. I menaxhueshëm, i pamenaxhueshëm, këtë nuk dim ndoshta ndonjëherë ta zgjidhim. Mirëmëngjes, mirë se erdha. Mirë se erdha, Anora, kënaqësi. Ju gjej të gjithë. Është shumë e rëndësishme të dim pse ndodh një shpërthim tek fëmijët emocional. Patjetër. Ngulërima, çfarë është? Çfarë ju ndodh atyre? Atyre, siç edhe ti e nisë, për sa i përket shpërthimit emocional, e ndajmë në te fëmijët e menaxhueshëm dhe atë të pamenaxhueshëm. Sot është e mira të diskutojmë për atë shpërthimin emocional i cili menaxhohet. Sepse në momentin kur kemi të bëjmë me një shpërthim emocional të pamenaxhueshëm, ne mund të drejtohemi specialistëve, si psikiatrit të fëmijës ose psikologut. Por le të flasim për atë që është më i menaxhueshëm dhe më i kontrollueshëm nga ne të rriturit dhe nga prindrit. Si të dallojmë ne që ka një shpërthim emocional fëmia? Shpërthimi emocional ose agresioni, të qenit agresiv një fëmija, konkretisht me terma të thjesht, është kur një fëmi bërtet, kur një fëmi ulëret, kur një fëmi pickon, kur ai dhunon të tjerët, i gjuan ose i gjuajnë. Të gjitha këto janë sjellje të cilat fëmijët bëjnë kur janë agresiv. Përse mund ta kemi akumulim? Po, akumulim mund ta kemi, për çfarë mund ta kemi? Atëherë, për çfarë ndodh? Në momentin që një fëmijë është agresiv, ne e shikojmë diçka pozitive. Jo pozitive sepse është agresiv, por në kontekstin që ai ka emocion, ai ndjen. Dhe kur një fëmijë ndjen, është diçka pozitive. Por mënyra se si zgjedh, në këtë rast kur bëhet agresiv, nuk është e shëndetshme. Dhe nuk është e mirë kontrolluar dhe e mirë mësuar nga prindi. Sepse unë i mëshoj shumë faktit përveç se gjenetikës, që ne vijmë me disa tipare dhe çdo fëmijë ka temperament të ndryshëm njëri nga tjetri, edhe prandaj nuk është e mirë atë krahasojnë fëmijët, pikërisht për këtë gjë. Cili ka karakterin e vet pra? Temperamenti, sepse karakteri formohet disi më vonë. Bashkë me modelin që ka në familje. Dhe pikërisht për këtë gjë është e mira që ne të diskutojmë dhe të vëmë disa si thua, Andolla po, për mënyrën se si prindrit të edukojnë fëmijët e tyre, të njohin emocionet. Andodhin, dhe pastaj më pas, pasi fëmija i njeh emocionet, po, të di se si t'i shprehë ato në një mënyrë të shëndetshme dhe efektive. Dhe kjo vjen me kohën. Për vetë fëmijën dhe po për familje. A ndodh ky reagimi emocional shpërthyes agresiv deri diku i fëmijëve në momentin që nuk u plotësohet një dëshirë, pra vetëm në këto raste, apo ka dhe raste të tjera që është mirë e bukur dhe papritur i ndodh diçka, pra që nuk ka një shkak konkret. Kjo që sapo thatë ju është një shkak, por mënyra dhe shkaqe janë shumë, sepse një fëmijë mund të bëhet agresiv. Do të thënë është sepse nuk i plotësohet një dëshirë që është direkt që mendohet nga të rriturit. Por janë situata të ndryshme jetësore që vetë fëmia dhe familja i kalon. Ndoshta një stres i vetë familjes, i prindërve, një debat, një mungesë komunikimi, një ndryshim vendbanimi, fillimi një çerdhe ose kopshti. Çerdhe ose kopshti. Fëmija futet në një stat të ri zhvillimi, në një mjedis të ri dhe nuk di si të reagojë sepse nuk është përgatitur nga familja. Dërko, Anora, si ti mësojmë, si ti mësojmë fëmijët ta menaxhojnë në këtë shpërthim? Po, pikërisht kjo është pyetja që unë vazhdimisht përballem me prindrit. Po. Kur fëmija ka në mënyrë konsistente, le të themi, të vazhduesh me një sjellje agresive, atëherë ai drejtohet vetë prindi, vjen një moment që drejtohet drejt nesh. Dhe si ti mësojmë, është një pyetje që të gjithë të duam në fund të ditës. Ka shumë pafund mënyra dhe pafund teknika se si ne ti mësojmë fëmijët. Por e para që është shumë e rëndësishme është që ne ti përgatisim edhe të flasim fëmijëve në mënyrë të vazhdueshme për çdo gjë që ata do të ndodhi. Sepse si do ndihemi ne si të rritur nëse na marrin diku dhe na çojnë në një mjedis që ne e kemi komplet të panjohur ose në një situatë që ne nuk e kuptojmë, kur prindrit po debatojnë. Fëmia është në një sistem alarmi në ato momente sepse fillon të rrahet zemra shpejt, ndoshta i djersi nduart, por neve nuk
zgjedhim ta shikojmë fëmijën kur ai, por e vëmë re kur fëmia jon fillon bërtet. Ai gjuan, ai nuk komunikon, ndoshta edhe ndrydhet, është më problem për fëmijët kur ato ndrydhen, i akumulojnë emocionet dhe janë gjithmonë ata fëmijët që rinë në një cep të dhomës, nuk zgjedhin mos në shkaqe të ndryshme, në shkaqe të ndryshme, në situata të ndryshme, janë reagime të ndryshme apo le të themi në përgjithësi është ky reagim pra më të qartë dhe më të bërtitur. Pra, në rastin që prindrit kanë një debat brenda në familje, kanë një reagim specifik që mbase një fëmijë mund ta bëjë që në mund ta kuptojë? Shikom, çdo model i prindërve pasqyrohet në një mënyrë apo në një tjetër në sjelljen e fëmijëve. Edhe kur un punoj me fëmijën, un punoj edhe me prindin, me familjen, sepse është shumë e rëndësishme që sjellja e prindrit të ndryshojë. Nuk, kur kemi pasur familje të cilat prindrit kanë pasur debate ose munges komunikimi ose ndoshta ka qenë në proces divorci në situata ose ka humbur dikush jetën nga familja, një humbje le të themi në familje, punohet shumë vetë prindin, sepse prindi është ai modeli i cili nëse prindi komunikon mirë qet. Ja shpjegon fëmijës, e dëgjon fëmijën. Si duhet ja shpjegojmë ne fëmijës Anora një debat që sapo kemi pas me bashkëshortin? Si duhet ja themi? Pse e ngritëm zërin? Ai thot mami, pse u zot? E mira është mos të ndodhi kjo. Flasim në rastin që kjo ka ndodhur, sepse deri diku ndonjëherë është edhe e pashmangshme apo jo. Shiko, asnjë gjë nuk ka të pashmangshme dhe të pamenaxhueshme, sepse ne jemi të rritur dhe duhet të dimë rëndësinë e sjelljeve tona, sidomos në momentin që bësh prind, e ke dy fish përgjegjësinë të sjellurit. Dhe është mirë ta parandalosh diçka përpara se ajo të ndodhë dhe pastaj ti të detyrosh të shpjegosh fëmijës. Por ka raste që ne mërzitemi, ka raste që ne lëndohemi, dhe është mirë që këto emocione ne t'ia themi fëmijës. Unë lëndova nga babi, mund t'i thot nëna. Unë mërzita sepse ai më tha diçka që unë nuk isha përgatitur. Të lutem, a mund të dal për një ecje tani? Më lejoni që unë të gjej një mënyrë se si fëmia të kuptoj. Po, a nuk e bëjmë ne automatikisht të mërzitur fëmijën edhe me babin, sepse thot babi më lëndoi mamin? Jo detyrimisht. Sepse nëse ti e shpjegon dhe pa i dhën theksin që të gjesh fajin, por të shpjegosh pak a shumë situatën. Pra ti nuk i thua që është ai fajtori që ne më mërzitur, por ndodhi një moment që unë mërzitem me njëri tjetrin, edhe për këtë arsye. Të rriturit ndonjëherë mërziten me njëri tjetrin, ndonjëherë debatojnë me njëri tjetrin, por ata prapë do ta gjejnë mënyrën se si të komunikojnë mirë, se si të kenë dashuri, se si të ndajnë momente bashkë, kështu siç bëjmë ne edhe ju të vegjëlit apo jo bëni ndonjëherë tek kopshti, tek çerdhja, tek shkolla. Je mërzitur ti me shoqen tënde për të kthyer situatën. Kur dikush të ka bërtitur, domethënë edhe kështu ti kupton më shumë për fëmijën, ndërkohë që e bën më interaktiv dhe e bën më pjesë të familjes. Ndërkohë në situatës duket sikur është pak e stimuluar edhe nga prindrit fakti i plotësimit të dëshirave të fëmijëve dhe kanë kaluar që ai të qaj, të ulë ras, si të shtrihet në rrugë, në market dhe të kërkoj një gjë me domosdoshmëri. Momentin që ai e bën këtë gjë, prindi ka predispozitën për t'ia plotësuar, për të mos është ky jargoni, mos lënë nam në mes të rrugës ose në market. Po, ose deri diku ti mund të shqetësosh edhe njerëzit e tjerë prezente dhe gjen mënyrën më të shpejtë. Ose tek lokali i lagjës, që ti ke zgjedhur të pish kafen e pasdites. Po, e vërtet. Dhe ti thua që më mirë, unë po zgjedh mënyrë alternative, po, po jap telefonin, po jap. Po. Dhe që fëmia të jetë i qetë, mos qetëse të tjerë dhe unë ta pik të kafen për Terezi. Përpara se fëmia të ketë shkuar te marketi, te kafja, apo te ambiente që prindi bëhet me turp kur fëmia i tij bërtet, jam e sigurt që ai fëmijë ka bërtitur edhe në shtëpi. Por në shtëpi ai nuk është dëgjuar. Kurse kur është jashtë ai dëgjohet se prindi vjet në siklet dhe vjet në turp. Por nuk është ky momenti që prindi duhet të shqetësohet. Madje ka raste që prindër në këto raste zgjidhin të flasin më mirë fëmijës më but dhe fëmia nga ajo sjellje agresioni dhe jo komforti të tij ballafaqohet edhe me një sjellje prindi që nuk e ka shumë të njohur. Ja tregon këto. Janë inteligjent, fëmijët janë shumë inteligjent edhe shumë të ndjeshëm. Prandaj duhet të bëjmë shumë kujdes, sepse ata kanë një personalitet dhe një individualitet që ne shpeshherë mendojmë si tonin, si vazhdimësi të prindit, por jo. Ai shumë shpejt do rritet edhe do krijojë personalitetin me gjithë dimensionet e tij dhe pastaj do jetë shumë e vështirë që ne të krijojmë një raport dhe një lidhje. Dhe sa më baza të forta të hedhin në fëmijëri,
aq me fëmijë të shëndetshëm, edhe njerëz të rritur, të lumtur do të kemi në një të ardhme shumë të afërt. Ndërkohë sa e shëndetshme është fakti që kemi parë shpesh prindër që në momentin që fëmia tyre është duke qarë ose ka një ngashërim të brendshëm, ata menjëherë e zgjidhin duke i dhënë telefonin. Po, domethënë duhet ta vazhdoja edhe këtë në vazhdimsi të pyetjes së parë. Fëmia qan, mërzitet, bërtet. Prindi i zgjat telefonin ose diçka të shpejt alternative për ta qetësuar. Nuk është kjo mënyra. Mënyra është të ulesh aty ku është fëmia, madje në gjunjë, ta shikosh në sy dhe ti thua çfarë ke, çfarë po ndos me ty. Fal, kjo është shumë e rëndësishme që ti jesh në të njëjtin nivel me fëmijën, ëh, se do të jesh ta kesh përballë, sytë të tit janë me sytë të tu. Shpesh shikoj prindër që e kapi fëmijën dhe ta shikoj sa është shëmtuar. Po. Jo edhe pa shëndetshme, edhe shumë ofenduese për fëmijën, lënduese. Dhe ulut e fëmia, shikoje në sy, ndjeje fëmijën tënd, çfarë ka që nuk shkon me atë? Mos u shqetëso fare për mjedisin për rreth, sepse mjedisi sot është nëse nuk është, kurse fëmia jote është aty çdo ditë për ty dhe ti për atë. Dhe pyete çfarë të bëri të ndihesh kështu? Çfarë nuk shkoi mirë? Si mund të të ndihmoj? E kuptoj që ti je i lënduar, por çfarë mund të bëj unë tani për ty? Në Amerikë kanë disa teknika, sepse ne bazohemi shumë në modelin ndërkombëtare dhe në teknika që na duhen në punën tonë dhe shpeshherë u referojnë prindërve këto gjëra. Që si mund ta qetësosh fëmijën? Mund t'i thuash do të numërojmë deri në 10. Është dhe e bukur, është dhe aktive dhe fëmijën e shkëput pa nga gjendja emocionale dhe e mëson që të kontrollojë. Nëse ai numëron me ngadalë 1, 2, 3 deri në 10, ai fillon të më ketë një formarje më të ngadalësuar dhe fillon se është duke menduar njëkohësisht. Po, dhe kështu është një mënyrë qetësimi. Nëse ne si prindër, të gjithë prindrit kanë mënyra të mira dhe të shëndetshme qetësimi, nuk e zgjidhin. Nëse një prind përplas derën, godet, bërtet, pa dyshim që fëmija do ta bëj këtë gjë. Sigurisht. Nëse një prind çuditet, nuk është as pak për të çuditur, por është këtu, domethënë është momenti pikërisht të ndaloj edhe të kuptoj çfarë po bëj unë me sjelljen time, çfarë modeli po jap unë fëmijës tim si prind, si i rritur, si i përgjegjshëm, sepse prindërimi është shumë i rëndësishëm. Dhe pikërisht ndonjëherë prindrit e harrojnë dhe thonë është i vogël fëmija, s'ka gjë do t'ja them më vonë ose ka kohë plot, por koha ecën shumë shpejt. Dhe ne si psikolog e dim shumë mirë dhe besoj tani e gjej dhe në shumë profesione të tjera që i kushtojnë rëndësi pjesës së prindërimit, edhe në shumë prindër. Dhe nga lindja deri në 5 vjeç është momenti më i mirë se si ne ta modelojmë fëmijën tonë me tipare të shëndetshme. Ndërkohë po shikoja një studim po i bërë në Amerikë, që kishte dy variante edukimit të fëmijëve. Që nëse fëmia do të qante në vendin ku kishte shkuar me prindrit, që qoftë ky market ose qoftë park, edhe prindi shtrihej po si fëmia dhe qanin të dy bashkë. Po. Dhe në formë edhe loje është ndërruar më pas dhe pjesa tjetër ishte që lireni të qaj. Ajo, kur ju e vini re që ajo është një tek, lereni të qaj dhe ajo të kuptoj që është një tek. Por mos ja plotësoni tekën sepse herë tjetër do ta bëj dy fish më shumë me ju. Por është një lloj frike sepse kam dëgjuar që thon po i lë shumë të qaj, meket, mbytet, kanë frikë mos i ndodhë gjë. Asnjë gjë nuk do. Pjesë manipulimi. Është pjesë manipulimi dhe ndoshta edhe të llastimit. Më vonë, sepse ndodh që kur një na mësoni në e gjë, ta dim. Ne si e vesh jemi. Unë personalisht kam shumë e friksuar, kur shumë e vogël vajza ime, ndote që mund të meke, dhe derisa e kuptova që e konsultuar pa tjetër me mjek, më thanë që është totalisht pjesë e manipulimit dhe zgjuarësisë e një fëmije, që e di shumë mirë që nëse do bëj këtë gjë, do marrin se që dëshiron. Okej. Sepse do marrë atë që dëshiron kur prindi ja plotëson, është shumë shpejt dhe pa e kuptuar fëmijën. Po prandaj vajta ona ti si ja ka prindër që mund të jenë duke bisetuar me dikë, edhe fëmija po i kërkon diçka. Edhe prindi nga nxitimi që mos të humbasi bisedën ose sepse edhe si i rritur ka impenjimet e tij, dhe interesat e ti individual në këtë rast, dhe mund t'i zgjasi diçka shumë shpejt. Kjo është një mënyrë llastimi. Po. Sepse ti fëmija në këtë mënyrë i mëson diçka të pashëndetshme dhe ja mëson ai pastaj do ta përdori gjithmonë. Shkon në librat edukativ të fëmijëve, 2 deri në 3 në djenin time, janë edhe pjesë të edukimit që nëse dy të rritur janë duke biseduar, ti nuk duhet të ndërpresësh automatikisht ata nëse s'ke një gjë urgjente, domethënë nëse s'ke nevoja personale, nëse s'do të shkosh në tualet, nëse s'të hahet bukë ose s'të pijet ujë, mos
nëse ndërprij mamën ose babin, por është duke folur me një të rritur. Dhe duket sikur këto janë shumë herët për t'u edukuar, por janë pjesë e edukatës ndoshta të fëmijëve që i marrin. Patjetër. Sepse gradualisht fëmia edukohet. Pa. Edhe janë pikërisht këto komponent, komunikimi, ndërveprimi që është shumë të rëndësishëm pastaj në sjelljen e mëvonshme të një fëmije. Për sa i përket studimeve, ka pafund studime që i mëshojnë sjelljes e fëmijëve, edukimit e fëmijëve, sepse janë shumë të rëndësishme. Neve shumë rendim pas gjërave që i konsiderojmë rëndësi dhe janë, sepse kështu është vetjeta. Rutina. Është rutina, por është shumë rëndësishme që t'i kushtojmë rëndësi mirë rritjes. Jo vetim t'i rrisim fëmijë dhe t'i plotësojmë këto nevojat bazike të ushqyerjes, të kujdesit, të çuarit në një kurs ndoshta, dhe mendojmë sikur po e kemi plotësuar se çojmë në një apo në dy kurse, por fëmia duhet të përmbushet emocionalisht. Të dihet më të bësh bisedën pas shkollës, kopshtit, çerdhes me fëmijën, për të thënë që edhe çfarë ka kaluar keq dhe çfarë ka kaluar mirë. Shumë e rëndësishme, sepse fëmia ka kaluar një ditë tepër të gjatë aty, ka konsumuar biseda me shokët, ka ndërvepruar, ndoshta në ndonjë moment mund të jetë gëzuar, por edhe mund të jetë lënduar. Ndoshta edukatoria i ka folur pak ndryshe nga arret e tjera, ose nuk i ka vendosur atë yllin të dora ose atë zemrën, edhe ai ndoshta e ka përjetuar, sepse përjetimi i fëmijëve është shumë i bukur, edhe sa më shumë të diskutojmë me fëmijët, aq më botë e bukur futemi dhe e kuptojnë sa e rëndësishme është të kujdesesh dhe të bizetosh me një fëmijë. Prindit i këshilloj vazhdimisht, ecë me fëmijën për dore, duke e dëgjuar fëmijën, duke e ndjerë, ndoshta duke e përkëdhelur disi, ka nevojë për atë përshafimin e ngrohtë pas një dite të gjatë në kopësht, ka nevojë kur ne vëmë në shtrat në gjumë, prindi, ti këndoj diçka, ti lexoj një prall, ti tregoj diçka nga si ka kaluar apo si edhe vetë prindi është ndjerë, sepse edhe fëmia ka nevojë të di çfarë ka bërë prindi gjatë ditës që nuk ka qenë me të mungesën e tij. Është shumë e rëndësishme që fëmia të di çfarë prindi po bën, si e ka kaluar ditën, në një farë mënyre të jetë i shpjeguar pse prindi nuk është me të, qoftë në momentin kur është në kopë shtërte, po ka edhe fëmijë që rriten nga gjyshër ose nga kujdestar të tjerë. Pikërisht, kjo është shumë e rëndësishme. Fëmijën ta shpjegojmë, ti flasin, edhe mbi të gjitha ta dëgjojmë. Fëmija duhet dëgjuar. Fantastik. Faleminderit shumë. Sa gjëra që janë. Shumë gjëra mësuam ne të paktën me këtë partia këtë. Jemi më të përgatitur. Është shumë e rëndësishme që për në statusin të cilit jeni ju, në momentin që bëhesh prind, duhet jesh i përgatitur. Edhe ka kurse, mund të, edhe vetë në mënyrë individuale mund të lexosh dhe të përgatitesh, sepse është shumë e rëndësishme për vetë njeriu në rritur që bëhet prind, po mbi të gjitha për fëmijën, i cili është më mbrojtur dhe është gjithmonë edhe diçka të fundit në varësi të sjelljes së prindit. Dëgjoj shpesh nga prindër të ndryshëm që thonë, unë vetëm një fëmijë kam. Do i plotësoj çat doja i, do e çoj ku të doja i, çat nuk kam pasur vet, do ja plotësoj të gjitha. Nuk më intereson fare çfarë thon psikologu, çfarë thon librat, unë këtë kam dhe ai është zemra babi, do i ketë të gjitha. Çfarë u thua këtyre prindërve? Shumë numër të madh të prindërve që kërkojnë këshillim, pikërisht se kanë pasur këtë mendësi më përpara. Dhe do ju them që prindërit, kujdes. Kujdesuni pak për veten, çfarë po ndodh me ju. Përse doni t'ja plotësoni gjithë fëmijës. Mos është momenti të ndërgjegjësoni me veten dhe të kuptoni çfarë mungon tek ju, sepse një prind i paplotësuar, mos ta familjes se kanë pasur vetëm ata shenjat e fëmijës. Një prind i paplotësuar nuk mund të mbingarkojë dhe mund të ekzagjerojë dëshirat e fëmijës, sepse do ta dëmtoj shumë. Edhe kjo këtë gjë e kuptoj çdo ditë në punën klinike të vazhdueshme dhe këta prindër duket sikur japin gjithë botë të fëmijës. Por vjen një moment që nuk kanë më asgjë në kontroll te fëmia e tyre dhe fëmia është në një kaos total. Fantastike, Janora, faleminderit shumë që ishe. Shumë kënaqësi, Janora. Sërish se na fut në një botë tjetër. Unë të dëgjoj më shumë mendje se më interesojnë edhe jam pothuajse në të njëjtën linjë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë dhe ju. Kënaqësi, kënaqësi të jemi. Ikim publicitet. Kthehem pas pak.